刚破的一个腕儿。俺这个烟，连着一斗烂新鲜。我爷都送你们一斗烂新鲜，要搞的。新鲜要搞的。我爷，我爷。还没有干吗？还得准备。你还不要得搞事，还准备。Un'altra macchina verrà a prenderti. No, quella è quella che va al cimitero. Italia! Non capisci. Stanno arrivando i tedeschi. Aiutami. Oh, oh, per te! E tu? Ho anche dei Napoleoni. Non ci faccio voi, basta. Oggi sono occupato. Italiani, per i tedeschi sono dei disertori. Se mi trovano, mi uccidono. Ti prego. Hip! Come faccio? Tu ti chiamo Angostat. Ma che fai? Torna indietro! Dio, ma dove va? Wir wollen. Ihr wollt. Sie wollen. Nipto campo, nu cred că spui pentru. Hai de făcut un cilar. Është burje makinës Arunit, mojna. Oh.
Kam açar? Kakon të zbrazë është gjithë depot e ushtrisë. Në ko luftë e malin që e meret me badeva dhe nesër e shetë 10 fish më shtemin. Po koka. Të erdhen Gjermanë të tu, moj kunat, e? Me Austriakit. Jem i po që të pushtua. Tha dhe ju këshëptarët. Bëra shaka, moj kunat, jem e bugur. Moj kam kaq vjet që s'kam kunat, dhe nuk e di si thonë gjermanisht fjales kunat. Ta them kur të ikin gjermanet. Ndizu, Sami. Mos e lësho vetëm. Bubur. Lëre shpirtin, dhe bash burë. Eja, zoti Sami, eja shkarko makinën të pakëtën, se ti me bie se i zoti të nga kështë. Sami, gatë punojnë t'i rritë. S'di qarë të bëjë. O bjeri i fizamonikës o përvishu punës. Hajtë. Si se bërë një punë të hajrit mërë punatë. Ka qenë ka kam? Ka kam, ka kam është. Kjo është tukdesh. Në sigurit do janë shesës në dojnë sakate. Po kështë të desh, hojzi? Kujdes. Kujdes. Po ta lije në rrugë, do të avrisi Gjermanët. Italian është, pëse është perdi? Jo e mia molja si jamo stati. A Luna di Miele, a Venezia, a Roma. Venezia, meraviglia del mondo. Gondola, ponti con un arcadi, hotel palace, canal grande, chiesa di San Marco. Ja, bët mëndje në pordi, ja bët. Befi, që e një qilarë? Po ati është partizan i plagosur. Po dhe kjoj i plagosur është qëfar të bëjmë, një qilarë kemi. Ti ka mali la gamba? A të të tjene t'jamo? Ti dame qualcosa të bëjmë në gjithë? Kemi sjell një shok, që të mos mërzitesh vetëm. Çfarë ka ndodhur? Italia kapituloi. Në qytet kanë hyrë gjermanët. Po ta zona e vrasim. Ta vrasim pushtin i halem pak. Qa e mërë tutja dëshek? Pra në kupatori do të flem? Da dove siete voi? Da Venezia? In hotel a Venezia ci cambiano... queste. Giorno per giorno. Non voglio morire senza andare anche una volta a Venezia. Anche come serva in hotel. E quando morire? Mi mettere la bara in un gondola con fiori, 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 fiori. Tutti chi morirà a Venezia vanno a paradiso, no?
Non vanno a paradiso tutti chi morirà a Venezia? Io non voglio morire. Ah, Italia, Roma, San Pietro, pitture, sculture. Ja, bët mundi në port, ti me ojna, kuj me tralele. Që kanë dita portësët. Një prinë? Partizani ka plagosur italiani. Italiani, partizani. Po jetë e çuditshme. Pse e çuditshme? Sa fish qip, i thonë jetë moti o grua. Bocca bocca baciar, cuore cuore sognar, questo tango d'amore. Bocca bocca baciar, cuore cuore sognar, questo tango d'amore. Të ditë këdhe të qash. Ku e ke marrat plak? Apo ku luftonim bashkë që më përqeni? Këtë ditë. A ditë una volta në Mici? Oggi? A Mici. Übersetzer sein. Der Vertreter unserer albanischen Verbündeten, ich glaube... Wären Sie weiter. Kommen Sie. Italienische Militärdepots wurden allesamt geplündert. Ein Land der Depots. Vai, vai, vai! Vai, vai, vai!
brauchen Seife. Mindestens 100 Kilo. Unsere Daten müssen sich waschen und sich brauchen, Herr Item. Ich kenne jemanden, der Seife herstellt. Er ist mein Freund. Hier, dieser Laden gehört Harun. Ich habe mit seinem Bruder in Österreich studiert. So, die Harun. So, die Harun ist Intendent der Ustriz Germane. Ich habe einen Quintal Sapun für Ustrin. Sie mich nicht kam, es ist alles. Keine Sorge. Auf die deutsche Wehrmacht kann man sich verlassen. Ich würde nur gerne wissen, was es kostet. Tot separado. Tot Napoleon Ayusen. Das ist eine Arme, das ist ein Letter. Sieht ihr das? Ja, das ist gut. Ich habe eine Sorge und eine Chance. Ich denke, das ist gut. Ich kann Gjall, Diaf, Misch. Nein, ich brauche eine Quittung. Eine richtig. Item, wenn die Ware angeliefert wird, brauche ich eine korrekte Quittung. Τα λέω οι Γερμανοί μέσα στην ΕΤΕ. Ο Χορτοντάλε σου λέει και πέτει δεν μπορεί να τα νοιάσει. Τι κέντρο μου δεν πέσει. Το τάλε για να τα ρίξει καπά. Βουτίκι. Το φύγει δικό. Οι Γερμανοί καλοί θα τρέχουν τα πρεγγίσει και φούτε στον άρον προ Ευρώπη. Τι σε βρει στην ΕΤΕ. Έχει μια λιούμη. Η τρεγόνια εμπίλια. Στην ΕΤΕ αν μπορεί και η Βόγγλη. Στο. Να φύγει και η Γερμανή. Ja. Da wird gefuttert bei uns für das. Wie bei die Germanik das Zakon tun? Germanik die Gisra. Bis Franga. Und die Sekure, der Zakon ging mit dem Fund Mui. So ist es nicht der Stadt. Aber kein Frick, der Marostoin und mit Lekt. Τώρα ζω τι ατέμ. Τι αντίκη κτάρ να κρυκόν με χειρί. Βαλείς τι αν. Πανού και εμάς σπιούν, ας τραθάρ, ας μπουδαλά και τι θέμ σε τσιλία. Ich weiß, es ist nicht leicht, diese Uhr zu reparieren. Es handelt sich um eine Antiquität. Ein Erbstück von meinem Großvater. Er hat sie 70-71 getragen. Mein Vater im Ersten Weltkrieg. Für mich ist sie ein Glücksbringer. Beide haben den Krieg überlebt. Eka Sipun Haimalie. Deci tie kuptonse chtot. Pomose tundat koksi Haivan. Jetzt weiß er, dass ich was der Regulator. Der Uroichit geht bald fast verarzt. Ju lutem zotri. Sh problemi më mas për mua do të jetë po ta rregulloj këtë orë. Es ist für in einer Rinnsache die Uhr zu reparieren. Kim na thyer, s'kam gjen për këtë orë. Ich weiß. Es handelt sich um ein Ersatzteil. Mein Vater hat sie beim jüdischen Uhrenmacher in Sarajevo reparieren lassen.
Majer, s'ke që banë. Mundo të arregullosh. Po që mora? I bekuar që. Të pa që mora? Mos u ndaj nga tufa, o dele e perëndis. Ç'ti bëj kësaj? Hidhe në lup. Arma është e qoftë largut, jo e zotit. Më shpëtoh ka që patë. Gjermane e qeri të këty. E dhe të kur? E pash. Edhe të thëmë të drejten. U trëmbë se mos... Më duhet të fshirë marufës. Po të mitë? Këtu njerëzit kur nuk dinë nga të mbajnë, a mbytën në lumë ose në pusë. Mos të tarë. Ti e tregtarë? Dhe unë po flasë për ty si tregtar. Një florit ditë ke po të vëqesh. Kur nuk kam fituar para qyre. Kështë do me të në qyre? A, djerës. Ty do të më bashkë për bukë. A ti ku hëngja është halë i qëta. Jo. Po së pagova si jam i sigur. Ditë bërë së punë? Di. Një mudë. Nëjse. Heja se do të mësojnë në ime, hajtë. Heja kur duash. Anin ma bekove. Po pjet nuk mi provove, ama. Lahune, kristit e pive. Shio dhe lotët e shëmëristën. Afroj në Pashkët. Tërgoj një dami që me vejo në kishë për kungatë. Zoti ju largoftë nga udha e satanajt. Dhe u kthesh i shëndosh në familje tuaj. Amin.
edhe një orë që të fikse. Po e mësoj edhe në piksin, duhet mjeshtër. Nën, ta bodhi zanadin. Zjarë, më shumë zjarë. Se të më shumë flakë. Perché fai così? Difficile spiegare. Levis? Così in grassa. Giulia. Sai sgiurci? Ruaj gishtin. Pastaj si bie dot fizarmonikës. Suri e shikon. Andi edhe Dora. Që ke bërë zgjuar? Ka derdi më kalot. Kona u bëhe dhe komandant, që i puti dreqit. Vasian, e thuani në madhes se nuk bënd që japë fëmive ushqimin e gjallave. Jo, moj Vasian, por more Vasian. Moj është përgjinin femërore, mor është përgjinin mashkullore. Vendu se një cakst, zak iqësia. Mirë, mirë, edhe unë kur isha i vogël, ashtu u rëndeja arat gjellave. Mam një kujnë tëllë. Po këto parat që janë? Gjermani më të parat, më bujë paguj. Unë nuk i marrë. Questi li prendo io, mi servono per tornare in Italia. Haku i punës ndajtë barabar. Edo unë një ditë do të këthejmë në dhe. Do të këthejmë pra më gojtë ujkut? Pas luftet gjithë këthejmë.
sikur pash një gjerman në bërë. E ke nga frika, të ka hyrë gjermani në barkë. Gut? Sami, ju lutem. Erst legst du uns mit deinem Italo-Schmalz in den Ohren, jetzt mit deutschen Schlagern. Was willst du spielen, wenn die Russen kommen? Thot se çdo të bësh, po të fitojnë rusët. Internacionale, do tjetë botere, është lufta finale. Nuse, mi. Warum sind die Deutschen bloß in dieses gottverlassene Land gekommen? Sie sind gekommen, um wieder wegzugehen. Sag schon ein paar German. Të dalim bache nga dera e vogël. Prit. Pa ordër të nën madhes nuk bën të lëvizim. Gjermani orës. Më gjerti. Das ist mein Vogel, gnädige Frau. Würden Sie ihn mir bitte geben? Wie konnten Sie, herzloser Mensch, nur einen so schönen Vogel umbringen? Sie sprechen ja ein hervorragendes Deutsch. Ich bin ja auch Deutsche. Aber kein Barbar wie Sie. Und den Vogel kriegen Sie nicht. Ich hab ja dreckig dazu geschaffen. Abbiamo lasciato per domani. Do di ausilia vet sapone. Piate che kini. Sapatpa. Jetzt verstehe ich, es ist Ihr Haus. E io la se no bocciore derrito. La sian bonata, historica. Meine Frau, Gerda Kühne, Ode Bonata. Sehr erfreut. Meine Mutter. Nein, nein. Ich habe ihn ja nur aus Spaß erlegt. E ka vrar për qef, man. Të vret kështë nëna, të vret Gjermani, të vret edhe për qef. Na ishtë një shpet nga shpia se do në vëri zjarin po pikasi, se që kemi fshevër. Was hat Ihre Mutter gesagt? Dass Sie es sich auf der Veranda bequem machen möchten, bis der Vogel zubereitet ist. Nein, nein, das mit dem Vogel... Bitte, seien Sie unser Gast. Volpe, na thuaj që pëndos. S'po kuptoj asgjë. Edhe ata i strehojnë që futë, u shkatuajnë. Sie gehören meiner Familie. Seit 200 Jahren. Die eingravierten Worte sind Koranverse.
Jedes Tablett hat seine Zeit und sein Servierritual. Darf ich Ihnen ein Gläschen Kirschwasser anbieten? Ich habe es selber gebrannt. Es schmeckt fast so gut wie zu Hause. Kirschwasser. Wie köstlich. Sehr gerne. Tüklerin yeter. Çıkındırmanın baş. Tavrasım kendin. Ve takraposum bahçe. Du siehst einmal, ein Jurist ist ein Mikrospindel. German ist ein Mikro? Zum Wohle. Zum Wohl. Çıkar kanı olacağım. Yaratı şaşırı, hat resim yaratı çıkan diyep. Pot püye çıkar kanı olur. Bunu da şpisi dimle grad. Haydi vişu şpet. Nëse, vishu dhe e. Mein Gott, wo bin ich hier gelandet? Nuk ka luft e njëri jo ka të sigur të shpinë, kur fshe ushqime në më dhe.
E po jakë përshim për dasmë. Amin. Dija që do të vijë. Paura. Santa Maria è una donna maritata vergine. Tani besoj se nuk do të kemë dhimbje. Është intendent. Kur lizon ushtrinë me mish, mos ki frik, do të paguaj. Hajde.
Po, ka blon kafari, nuk je ku vete. Nuk friste, nuk ti hafarit, për hec mas meje. A i shikon Gjermanin që po vjen, a vot na i mari kalin gjaba. Hajde. Pull gjendet jasht, mas orës gjasht të mramjes, pushka dohet. Me një lëp, o, bilet, mas akshami. Urdri prerim, komandaturës Gjermanin. Urdri prerim, Frida. Don Giovanni to. Mi ngarkon makinë. Jo, Gjermani. Ushqim. Mia, Mia House. Është matë, jë, das. Mirë, mirë. Zuar. Auguri. Zuar. Zuar. Eja, moj kunat. Eja, të bëjmë zuar. Sot është festa jote. Kunat? Shpeti kërvat. Greuni, shpejt në qilar. Fröhliche Weihnachten. Das ist aber eine Überraschung. Fröhliche Weihnachten. Kommen Sie. Falsch, falsch, ich komme.
A i dhe ajo. S'po të më vesh. Gjermani dhe Gerta puthën njëri tjetëri. Son të puthët e gjithë bëta krishterë. Edhe Gjermani? Edhe Gjermani. Kushtë dreqin ka qivret atëherë? Në la dhe pëngën, ka vërri mutit. Schauen Sie meine Krippe. Ist sie nicht viel schöner als die vom heiligen Stefan in Wien? Verzeihen Sie, Gerta. Ich möchte Sie alle um Verzeihung Agora do que não é da mamãe. Tre herë hodha të mjanë prushit. Fjallë të do të thoshe në tish. Tho e këtu. Vendosë të hapësh kishën. Gjermani të vret. Nuk vritjet njëri plak me qirin dorë që vetë të hapë kishën. E nga do të amarin vesh Gjermanët që ti përshkon të hapësh kishën. Do të amarin vesh, do të amarë. Po në shkreta, nga do të amarin vesh që ti e gjallë. Do të gjosh këmbanë.
kur për të mënë të lindes Krishtin. Bila dërë se në thave së pëtoti. E ndjej. Kjo do tjetë këmbane a fundit e vojtjeve tona. Nuk luftojt Gjermani me këmbana. O që fut. Sa bombardon, duhet jetë angles. Nuse, fëmijet me, ku i keni fëmijet? Qa ka gjithë frika kona? Shënët një ushtri, populli për kërdi. Ti çfarë bën? Hiç, po ju ndihmoj. Gjerman Harun, kam bërë gjithë ato dere me mallrat e italianit dhe gjermanit. Mendimin tim e ke bërë tregti me dy ushtrit. Edhe unë të kam paguar, apo jo? Jeta ime ndorën tënde. Partizanët janë në fshatrat për rreth. Nuk kam bërë asgjë të ligë si përthyes. Kam punuar për bukën e gojës. Më fshi për sakon në shtëpinë tënde. Nuk mundem, gje një shtëpi tjetër për fshehesh kokën. Atje ku ke fshehur italianin, partizanin dhe qifutin, atje më fshehë dhe mua. Ti e paske ditur?
çfarë kanë makinë? Sende ushqimore të dyqanit tim. Makina dhe malli sekuestrohen. Ne tash jam ne pas gjermanëve. Ne tash ik Pirlu e ankohu tek partizanët. Sjell minuti, nuk sjell moti. Mutin thuaj. Hajde mos e fshi tani. Se po zbres në ferri. Ska ferra, jo. Besoj se do jesh mysafir i fundit. Një tjeta. Qëto një tjeta, more? U deke fashizmin të toj. Nazizmi e pat. Po ti qënë ke përmysh dhe? Këtë kapela me shgap qeke? Si të thënë, balist jam. Në fakt, jam zoti e tem, ishë përkëthysi italianve, më pas i gjermanve. Tërgjumane sapi, veqë jam mik i Arunit. Lenet, edhe unë përqafova. Qaftë me kaqë. Edhe ju që i futë t'yllë në keni përshenjë. Në gëllë në kemi me gjashtë sepa. Do e mos e jene më të t'juar. Po shka bëjtë atot? Kombi shqiptar i lirë si Shqiponja. Do e mbyllësh apo t'i hodha trut në erë? Erdha. Sa t'u ndaj ushqimet poshtë? Erdha. Hajt, aty vitë. Ska për shkaj. Questi doni che stiamo per ricevere come segno della tua bontà. Per Cristo nostro Signore, amen. Po un cui ti falem. Fale ora chies.
Lehmann, Lehmann! Nicht das, das mit den schwarzen Rohren! Gut, jetzt bewegen Sie sich wieder zur Truppe. Ich komme in wenigen Minuten nach, hab noch was zu erledigen. Ich hole Sie wieder ein. German sigur ikët. Në ose u shpyrë në ndja. O, që mu të ndoj që rrimas deres? Për jashtë është Haruni. Unë po shkoj, nuk lihet vetëm i zoti shtëpis. Se jeni rrasu kështu pas dere? Se kush në konë? Që kanë Gjermanin shtëpis. Mein Gott. Warum musste das passieren? Wir ziehen uns zurück. Ich wollte nicht gehen, um mich zu verabschieden. Das Lamm ist eingeschifft. Kaçi pat.
Ești tine să vă înduceam. Luzi Răgulova. Shefi. Mas. Mas është liruar qyteti. Hej. Hej. Qazim. Tu mi aiuti vero a trovare una macchina per andare a Durazzo? Pa tjetër. Në mos e gjithë unë makina, e gjenë kjo. Po ti shri si pulle lagur. Jo si pulle lagur, por si mutin shi. Ma e kjuzo. Thank you.
Popullit i arrestuar si bashkëpunëtori i okupatorit. Duart. Ju të tjerë të gëzoju në ditës lirisë. Thank you.